Besimi orthodox, vëllimi 4, spiritualiteti Një manual elementar i kishës orthodoxe shkruar nga protoprezviter Thomas Hopko përkthuar nga mitropoliti i Korqës imzot Joan Pelushi Lutja në frym Të gjithë të krishterët duhet të lutë në frym dhe gjdo luti e vërtet është me siguri kështu. Njerëzit luten të kati në përmjet krishtit, birit dhe fjallës e përëndis në frymën e shendë. Kështu është kur doherë kur njerëzit luten, qëfar do qoftë metoda e tyre, qoftë kur e dina të apo jo. Sepse lutja nuk është një thirje e e njeriut për mes hapsirës boshe të kënjë përëndi që është larkë. Lutja është njeriu që është në përëndinë, që është në frymën e shenjt, si i bërë në shembëltyrën e krishtit, vendëpanim i përëndis. A nuk e dini ju se jeni tempulli i përëndis dhe se fryma e përëndis banonë ju? Tempulli i përëndis i cili jeni ju është i shenjt. Lutja e krishter pëhet në mënyrë të ndërgjejshme në frymën e shenjt me të gjithë besimin dhe vetë Ajo i drejtohet tek edhe në përmjet krishtit tek ati, Në kishën ortodokse ka vetëm një lutje në dërmjet të gjitha lutjeve të kishës drejtuar shpirtit të shend. Kjo është lutja o mbret me të cilën fillon qëto lutje dhe kryon qartë kushtet në të cilat të gjitha lutjet kryhen. O mbret shjelor, në gushëllim tarë, shpirti së vërtetës që ndodhe shkudo dhe imbush të gjitha, dhe sari të mirave dhe dhuru e sjetë, eja banon dërne dhe pastrona nga gjithë të njol, dhe shpëtoj mirë shpirë të Edhe në të djelen e pentikostis në kishën orthodoxe, tre lutjet e veçanta të festës i drejtojnë krishtit dhe atit. Lutja të këpërëndia për artje e shpirtit është në vetë vete një shenjë se shpirti është tashmë në njeriun, duke aftësuar atë të thëras të kati. Ky është misteri natyres dhe i eksistencës e njeriut, që a i është me të vërtet njeriut, vetëm kur shpirti shenjt ndodhet të kaji. Ky është misteri i veprës së hirshme të përëndis të kënjeriu. është misteri i lutjes dhe i vetjetës. Një e quan përëndin atyjn vetëm në frymën. Një e quan isuin suin sot vetëm në frymën. Një lutet të këpërëndia në qëfar do mënyre apo forme vetëm në frymën. Fjallët e psalmeve, lutjet e shenjtorve, Adhurimi liturgjik i kishës është frymë e frymë së përëndis në njeri unë. Sepse të gjitha lutjet, ashtu si vetë shkrimet, janë nga frymëzimi i përëndis. Edhe kur njerësit nuk e dinë se si të luten ose për qëfar duhet të kërkojnë, është shpirti i shendë që lutet në ata që ata të kenë qëfar u nevojitet që të bëhet fullneti i përëndis. Kështu pra edhe fryma në ndimon në do pësitona, sepse ne nuk dim qëfar të kërkojmë në lutje tona, si kur se duhet, por vetë fryma ndërhyn për ne me pësherëtimat të patregueshme, dhe a i që heton zemrat e di cila është mendje e frymës, sepse a i ndërhyn për shenëtorët si pas përëndis. Shkëputur nga letra drejtuar romakëve kapitulli 8, vargjet 26 dhe 27. Kështu lutja në frymë, si edhe lutja për frymën, ka si qëllimin e saj fitimin e frymës, që nga frytet e frymës, njëri u të bëhet i shenjt dhe hynor nga hiri i përëndis. Ky është misteri themelori i jetës shpirtërore. Sepse ashtu si Shën Agustini ka thënë, personi që kërkon Zotin është gjetur tashmë shmëd të ka i. Vetë kërkimi në lutje, kur një nuk e di se si të lutet, e bë një person tashmë shmë vendbanimin e përëndis. Në letrën e ti të parë drejtuar Korinthianëve, Apostull Pavli flet për një lojtë të veçant lutje në frym. është dhurata shpirtërore të folurit në gju. Me këtë dhurat të veçant, personi e lavdëron përëndi në një gju që a i nuk e kupton. Shpirti i ti lutet me thënje mahnitëse, por me e ti mbetet e pa fryqme. Si apostullit, i cili vet e kishte këtë dhurat dhe thot se nuk duhet ndaluar një lutje e tilë në frymë është pa përfitim për njeriun në mos qoftë të shoqëruar me ndo një ose njohuri, ose profeci, ose mësim. A i thotë se nuk duhet bërë në mbledjet publike të kishës nëse nuk do të ketë ndo një shpjegim, edhe atëherë kjo duhet të bëhet vetëm nga dy ose më të shumë të në tre, dhe ata që duan fort të kënë dhunti shpirtërore, të kërkojnë të kënë të bolshme për ndërtimin e kishës dhe nuk duhet të bëhen kalamaj nga, nga mendja, por burra të pjekur nga mendja. Ai thosë se të gjithë duhet të kërkojnë më tepër të profetizojnë, domethënë ta flasin qartë dhe kuptueshëm fjalën e Perëndis, që ata që i shikojnë të krishterët të shpallin se Perëndia është me të vërtetë ndërmjet atyre dhe të mos i konsiderojnë ata të dalë nga mend. A i thotë më së fundi se të gjitha gjërat duhet të bëjnë me hije dhe me rregull. Është e qartë se dhurata e lutjes në frym me gjuhë ishte shkaku i një pështjellimi dhe çrregullimi jo të vogël në kishën e Korinthit. Dhe se ata që kishin këtë dhuratë lutjes dalldisëse, po turbullonin dhe po e përçanin bashkësinë, nga që e konsideronin veten më shpirtëror se të tjerët. Shëmpavli ngulmon që jo të gjithë kanë të njëjtat dhurata, dhe që dhurata e gjuhëve është vetëse njëra për i tyre, me e vogla e atyre të përmendura, për të shërbyer si shenjë jo për ata që tashmë besojnë, por për jo besimtarët. Në përgjithësi, është e qartë se i vetmi qëllimi i fjalimit të gjatë të apostullit mbi dhuratat shpirtërore dhe këmbgulja e tij për të hequr dorë nga mënyrat fushnjarake, në kërkimin e përsosjes kur një bëhet i pjekur, ishte të qorton të antarët e kishës së Korinthit për keqëpërdorimin dhe shpërdorimin e tyre të dhuratës shpirtërore të gjuhës. Nuk ka evidencë në traditën shpirtërore të kishës që ndonjë shendë ka patur dhuratën e lutjes në gjuhë ose që një lutje e tilë ka që ndonjëherë pjesë e liturgjisë së kishës. E vetëmja përmendja e saj që mund të gjendet përsa sadim ne ishte në pagëzimin e Montanit, një heretik i shekullit të tret, i cili e lakishëm për të themeluar sektin e ti spiritualist. Nëse ndonjë nga shenjtorët ose mjeshtrit shpirtëror, e ka patur këtë dhurat, ata nuk kanë shkruar e rrethësaj, ase kanë shpalur haptazi. Kjo ishte e panjohur për shembul të këshënjë angojarti, si pasë raportimit të ti. Me qënëse një numër besimtarës e kanë këtë dhurat në kohën tonë dhe me ka persona që e kërkojnë atë, është jersakonisht e rëndësishme që kjo metod e lutjes të kuptohet si pas këshillave të shumë pavlit dhe në aspektin e mësimit të mjeshterve shpirtëror të lutjes. Ajgjerimi veti su i dhe i mësojnë zënësit e ti të agjërojnë. Dhe kur të agjëroni, mos u të regoni të pikolluar si hipokritët, sepse ata shpërfytyrohen për të të reguar njërzve se agjërojnë. Në të vërtet, ju them se ata të shmë e kanë marrë shpërblimin e tyre. Kurse ti, kur të agjërosh, vajo kokën dhe laje fytyrën, me qëlim që të mos u të regosh se ti agjëronë, por ati tëndë në fshetësi, dhe aty ytë i cili shikon në fshetësi, do të japë shpërblimin publikisht. Shkëputur nga unë gjillis i pas Mateot, kapitulli 6, vargjet 16-18. Qëlimi a gjërimit është të fitosh kontrolin bi veten dhe t'imposht të shpasionet të mishit, është të qlirosh veten nga varësia në gjërat e kësaj bote, që të përqëndrohesh në gjërat e mbretërisë përëndisë është që t'i japësh fuqi shpirtit që të mos i dorësohet undimit dhe mëkatit. Si pas shënë serafimit, a gjërimi është një mjeti do mosdoshëm për të fituar frytin e shpirtit të shendë në jetë. Dhe veti sui, mësoj se disa format të sëkeqes nuk mund të mposhten pa atë. Njëri nuk a gjëron nga që i pëlqen përëndis që shërbëtorët e ti të mos hanë sepse, si që nga kujtojnë himnet e kreshmës së madhe të kishës, djalli gjithashtu nuk ha kur. Asa gjërojnë që t'i shkaktojnë vetes vuajtje dhe dhimbje, sepse përëndia nuk kënachet në shqetësimin e njërzve të tilë. Asa gjërojnë me ide se uria dhe etja e tyre mund në një farë mënyre të shërbej si riparim për mokatet e tyre. Një kuptimi tilë nuk është dhenë kur në shkrimet e shenjta, ose në shkrimet e shenjtorve, që shpallin se nuk ka asë një riparim për fajnë e njëriut, përveç se kryqëzimit të krishtit. Shpëtimi është një dhurat e lirë e përëndis, që asë një fej e njëriut nuk mund të kryej nga merita. Prandaj njërzit agjërojnë dhe duhet të agjërojnë vetëm që të, të qlirojnë nga pasionet mishore, që dhurata e lirë e shpëtimit në krishtin, të mund të prodhoj frytet të mëdha në jetën e tyre njerëzit agjërojnë që të mund të shërbejnë përëndis më me shumë frytë i cili i do ata dhe i ka shpëtuar në krishtin dhe shpirtin. Të agjërosh pa përpjekje në fyrtyt është të rësisht e kotë. Ata thonë, pse kemi agjëruar dhe ti nuk e ke parë? Pse kemi hidhëruar shpirtra tanë dhe ti nuk e ke vënëre? Ja, ditën agjërimi tuaj ju bëni atë që ju pëlqen dhe i detyroni punëtorët tuaj të kryejnë një punë të rëndë. Ja, ju agjëroni për grindje dhe mosmarrveshje. Duke agjëruar ashtu si bëni sot, nuk bëni që zëri juaj të dëgjohet lart. Agjërimi që më pëlqen, a nuk është vallë ky, të thyer zinxhiret e ligësisë? Cili është të lirë të shtypurit? A nuk qëndron vallë në ndarjen e bukës sate me atë që ka uri? në silin në shtëpin tënde të të varë frit pastre, në të veshurit e ati që është lakuric. Atëherë, drita jote do të shpërthej si agimi dhe shërimi ytë, do të mbi me njëherë, drejtësia jote do të të pararend dhe lavdia e zoti do të jetë para pararoja jote. Atëherë do të thrasësh dhe zoti do të përgjigjet, do të thrasësh dhe a i do të thotë, ja ku jam. Shkëputur nga profeti Isaia, kapitulli 58, vargjet 3 dheri në nëndë. Duke agjëruar në trupë o vëlezër, le të agjërojmë gjithashtu nga mëkati. Kjo është kënga e kishës në periudhën e kreshmës. A i është gjithashtu edhe mësimi i shenjtorve. Në agjërimin, një nuk duhet vetëm të bindet nda i regullit kundër grugësis në lidhje me ushqimin, por të frenohet nga qëto mëkat. Kështu që ndërsa agjëron, Gjua të agjëroj gjithashtu duke u frenuar nga shpifjet, gënjeshtrat, keqfolja, poshtërimi i vëlajt, zemërimi dhe qdo më kat i kryer nga gjuha. Një duhet të agjëroj gjithashtu nga sytë, do me thënë të mos shoh gjëra të kota. Mos të shoh as një patur dhe pandrojtje. Duart dhe këmbët duhet të ruhen gjithashtu nga të veprimi primi keq. Kur një agjëron në përmjet kotësis ose mendimit që a i po kryen diçka veçanërisht të vyrtyqme, a i agjëron ma rëzisht dhe shpejt fillon të kritikoj të tjerët dhe ta konsideroj veten si të madhë. Një njeri që agjëron urtësisht, fiton pas tërti dhe përunjet dhe e provon veten një ndërtu e së Shkruan Shën Abba Dorotheu në shekullin e shtatë drejtime në stërvitjen shpirtërore. Vetë shën Pavli a gjëroj dhe në mësimin e tim mbi ushqimin, ngulmon të që njërësi të a gjërojnë dhe të bëjnë këtë në fshetësi, pak qyrjen dhe gjukimin e njëri tjetrit. Bëhuni imitue si të mifë lezer dhe vëreni ata që ecin kështu si pas shembulit që keni në ne, sepse shumë nga ata për të cilët ju kam folur shpesh, edhe tani po ju a them duke qarë, ecin si armiqë të kryqit të krishtit, dhe fundi i tyre është humbje. Perëndia i tyre është barku dhe lavdia e tyre është në turp të tyre. Ata mendojnë vetëm për gjëra toksore. Shkëputur nga letra drejtuar filipianëve, kapitulli 3, vargjet 17 deri në 19. Çdo gjë më lejohet, por jo çdo gjë është e dopishme. Çdo gjë më lejohet, por unë nuk do të inshtrohem asnjërat. Gjellët janë për barkun dhe barku për gjellët, por përëndia do të shkateroj edhe këtë edhe atë. Por trupi nuk është për kurveri, po për Zotin, dhe Zoti për trupin. Shkëputur nga letra e parë dretuar Korintianove, kapitulli 6, vargjet 12-13. A që ha të mos e përbuza të që nuk ha, dhe a që nuk ha të mos gjykoja të që ha, sepse përëndia e ka pranuar, kush je ti që gjykon shërbyesin e tjetrit? A i që e qmon ditën për Zotin e qmon. A i që nuk e qmon ditën për Zotin nuk e ruan. Kush ha për Zotin ha dhe i falet në derit Dhe kush nuk ha për Zotin nuk ha dhe i falet në derit Mos e bëj atë të humbas me ushqimin të atë për të cilin krishti vdicë, sepse mbretëria e përëndis nuk është të ngrënët dhe të pyrët por drejtësia, paqja dhe gëzimi në frymën e shenjtë. Sepse ai që i shërben Krishtit në këto gjëra, është i pëlqyer nga Perëndia dhe i miratuar nga njerëzit. Mos e prish veprën e Perëndisë për ushqimin. Mbaje besimin për veten tënde përpara Perëndisë, dhe çdo gjë që nuk bëhet me besim, është mëkat. Shkëputur nga letra drejtuar Romakëve, kapitulli 14. Eterit shpirtëror, sa do që ishin asket të rept, janë shumë të qartë në mësimin e tyre rreth agjërimit. Ata ngulmojnë së bashku me Zotin dhe shkrimet se njerëzit duhet të agjërojnë që të çlirohen nga pasionet dhe epshi. Por ata ngulmojnë gjithashtu se gjëja më e rëndësishme është të jesh i çliruar nga mëkati, përfshir krenarin, kotësin dhe hipogrizin, që vjen nga agjërimi i marr dhe i mëkatshëm. Ngrënja për të imasës së ngopjes është dera e marrëzis, nga ku hyn epshi, sepse parku është mbretëresha e pasioneve që një njeri i shërben si sklav. Por ju, të forcuar në këtë dituri, zgjidhni një që qëfar është e mirë për ju si pas fuqisuaj, sepse personi i përsosur, si pas shumë pavlit, duhet të jetë si i ngopur ashtu dhe i uritur, dhe të bëjë gjithë shka me antë krishtit që forcon shkëputur nga letra drejtuar filipianëve, kapitulli 4 vargjet 12 dhe 13. Kështu një njerëz që përpiqet për shpëtimin nuk duhet ta lejoj veten të hajë në ngopje, por duhet të hajë nga të gjitha llojet e ushqimeve që nga njëra anë të shmang krenarin mburëse dhe nga ana tjetër të mos tregoj për buzje për krijimin e perëndis, që është më i shkëlqyer. Ky është arsyetimi i atyre që janë të mençur. Shën Grigori Sinait, instruksione Hezikastëve Shën Shënisak Siriani thot Ushqimi i varfër në tavolinën e të pasurit e pastron shpirtin e atyre që pjesmarin nga të gjitha pasionet Sepse puna e agjërimit dhe agripnis është fillimi gjitho për piekjeje kundër mëkatit dhe epshit Po thuaj të gjitha pasionet pakosohen në përmjet agjërimit sepse etëri e shenjtë në mësuan të jemi vrasës të pasioneve dhe jo vrasës të trupit. Merë pjesë në gjithë shka që lejohet me falenderim për lavdin e përëndis dhe për të shmangur arogancën buravece, por frenohu nga gjdo të prinë. Shkëputur nga porosi e zikastëve në shekullin e 14 shkruar nga murgjit, kalist dhe ignat. Nëse është i tilë mësimi për murgjërit, sigurisht që është e zbatueshme edhe për të gjithë të kryshteret. E gjithë esenca e problemit të qartë në këto dy histori të shkurtra nga e e shkrit e Një vëlla soli shumë copa buke të freskët dhe ftoj i rëndët e ti. Kur ata hëngrën shumë, vëlla i duke editur mundimin e madhë të aqërimit të tyre, filloj të lutej për unjësisht që të hanin më shumë. Për hirtë të përëndis, hani sot dhe ngopuni dhe ata hëngrën dhjetë të tjera. Shiko se si këta që ishin murgjër të vërtet dhe të sinqert në argjërimin e tyre, hëngrën më shumë se kishin nevoj për hirtë të përëndis. Epifani, peshkopi shkopi Qipros, eftoi i gumenin Hilarion për të parë. Një pjesë pule u vendosë para tyre dhe peshkopi shkopi eftoi i gumenin të hante. Jeron di i tha. Më falat, por që shprikos që ka marrë këtë robë, kur nuk kam ngrën ndo një gjë që është therur. Dhe Epifani i tha ti, dhe unë që shprej kohës që kam marrë këtë robë, nuk kam lën asë njërin që të flerë që ka patur t'i qka kunder meje, asë unë nuk kam fjetur duke mbajtur t'i qka kunder dikujt. Dhe Jerondi i tha ti, më falat, sepse mënyra juaj e jetës është më e madhe se imja. Dëgjuat, besimi orthodoks, vëllimi 4, spiritualiteti. Një manual elementar i kishës orthodokse, shkruar nga protoprezviter Thomas Hopko, përkëthyar nga mitropoliti i korqës imzot Johan Pelushi.